Krusha e vogël e hallave të mëdha thuhet se është fshati martirëve. Në këtë fshat me 26 mars të vitit 1999 u martirizuan 112 meshkuj nga mosha 13 vjeçare deri tek më i vjetri në moshën mbi 80 vjeç. Sot me rastin e 17-torit të përkujtimit, veprimtarja e këtij fshati shpreh sa shehu, pastaj vazhdoi se si pasojë e kësaj masakre ishin 84 gra që mbetën të veja dhe 142 fëmijë pa prindër dhe pas 17 vitesh nuk dim për fatin e 68 të dashurve tanë. Ne jetojmë gjithmonë duke pasur ndërmend masakrat e forcave paramilitare ushtarake policore serbe, të cilët në mënyrë të organizuar vranë e masakruan me qindra e mira shqiptar, qindra e mira të tjerë larguan nga trojet atërore, plaçkitën e dogjën shtepit. Sot, në përvjetorin e 17, ne kujtojmë 113 martirët e fshatit të cilët me 25 e 26 mars të vitit 1999 u martirizuan për lirinë e kësaj toke. Eshtrat e të cileve ende dhe pas 17 vitesh nuk pushojnë të qetë në varret në vendin e duhur. Nën kryetari i komunës Prizrenit, Lulzim Kabashi tha se ende vazhdojmë të ndjejmë dhëmbje me ju sa herë që vim këtu dhe kur s'jemi këtu, sepse e dim se eshtat e më të afërmet tuaj e kanë vendin të prehen të qetë. Ne vazhdimisht solidarizohemi me vedi apo pa vedi me dhimbjen tuaj, me këtë plagë të madhe e cila ende ka mbetur e hapur. Ka mbetur e hapur për shkak mungesës së eshtrave të kryefamiljarëve dhe të familjarëve tuaj. Unë po dua të besoj që institucionet e shtetit Kosovës nuk do të trajtojnë çështjen e të pagjeturve si çështje e dëmave të luftës dhe besoj që nuk do trajtohet kështu për shkak se familjarët e juaj janë qenie njerëzore të cilat ju mungojnë juve, na mungojnë gjithë neve dhe i mungojnë vendit të vet. Unë uroj që të pagjeturit të gjinden sa më shpejt për shkak se kishin me mbyll pjesërisht një munges të cilën ju e keni vazhdimisht. Në shenjë për kujtimi për tragjedinë e fshatit Krush të Vogull, ka folur edhe deputeti i kësaj zone Nait Hasani, i cili tha se këta martirë janë dhëmbja më e madhe e gjithë Kosovës. Qeveria rastin e Krushës së Vogull e ka quar në institucionet më të larta shtetërore dhe ndërkombëtare. Rastin e Krushës së Vogull është përcjell deri edhe në Këshillin e Sigurimit. Edhe Këshilli i Sigurimit ka qenë Krushët Vogël e ka pa vendin e ngjarjes, krimin dhe masakrën. Është ngritë në qeshtë dhe nivellet më të njëllë botërore, po njerëzit, familjarët, prindrit, fëmijit, gratë, motrat, vlezit kërkojnë të pagjeturit. Thuot që pas 17 vjetëve nuk kemi përgjigje, është një ndjenjë e dëmshërisë, është një ndjenjë e papërgjegjësisë të institucioneve. Ku them këtë kemi parasysh edhe strukturat cilët janë krijuar për mi gjetë të pagjeturit. Kjo tokë jona me shekuj është larë me gjakë. Deputetja Blerta Delio tha se jemi këtu me këtë dhëmbje kaq të madhe dhe jam këtu të ndaj dhëmbjen për të përjetuar masakrën e madhe të Krushës së Vogël. 17 vite ne po kërkojmë drejtësi dhe kërkojmë edhe eshtrat e familjarëve dhe më të dashurve të tyre. Ne do të vazhdojmë që si deputet kërkojmë nga qeveria të bëjmë presion nga Brukseli që të intensifikohet çështja e pagjeturve, që këto familje më në fund të kthehen dhe të varrosin eshtrat e më të dashurve në këtë vend ku ata do të prehen pranë tyre. Më lejoni të them që sot jam shumë emocionuar kur shoh këta fëmijë, të cilët do të përbëjnë të ardhmen e Krushës, të cilët do të jenë fryma e re e Republikës së Kosovës dhe të cilët do të rriten me krenarinë që dhanë prindrit, familjarët e tyre, përfaqësuesit më të denjë të shtetit të Kosovës. Në këtë përvjetor morën pjesë kryetaria e Gruas Demokratike Justina Pula, që është kryetare në Velvendi, pastaj deputet parlamentit Kosovës,
përfaqësues të kuvendit të komunës së Prizrenit, përfaqësues të policisë rajonale të Prizrenit, kryetari i PDK-s, ai i LDK-s, pastaj televizës vetëvendosje dhe mysafir të shumtë.